Në mesditën e së hënës në qendër të Podujevës, një burr vra dhe gruaja e tij u plagos rënd nga një person që vazhdon të jetë në arrati. Ndërkohë, policia ka arrestuar personin që shoqëronte dorasin e dyshuar, ndaj cilit është kërkuar caktimi i masës së paraburgimit. Është bërë kërkesa për caktimin e masës së paraburgimit ndaj njerit të dyshuar për vrasjen e ndodhur në Podujev në ndyshimin për veprën penale, vrasje e rënd në bashkryerje. Si pas informatave jo zyrtare, mes viktimës dhe personit të dyshuar, konflikti kishte filluar që herët në vitin 2022, ku tashmë viktima VB kishte qëndruar në burg për rreth 2 muaj. Trajtimi jo adekuat i konflikteve të mëhershme mes palëve si pas njozve të sistemit të drejtësis, konsiderohet si një prej arsyeve që qëndrejt vrasjeve të këtila. Disa krime vinë edhe si pasoj e neglizhencës e strukturave të shtetit. Kur shteti nuk vepron, kur shteti nuk identifikon personat e caktuar ose i neglizhon rastet e caktuara, atëherë ato mund të bëhen edhe më të mëdha. Megjithatë, për të ndalur trendi i vrasjeve, sugjerohet ashpërsimi i masave ndëshkuese ndaj autorëve. Nëse veç merren dënime të larta dhe respektohet uzusi i gjykatës supreme, unë mendoj që dukshëm do ta reduktonte domethënë numrin e vrasjeve në Republikën e Kosovës, për shkak se kur kemi dënime të larta maksimale, do të shërbej kjo edhe për kryerësit potencial që të paktën ta rimendojnë edhe një herë nëse do ta kryejnë një vepër penale. Në shtëpinë të arrestuarit AS gjatë bastisjes u gjetën një pistolet me 62 fishek, një pushë gjuetie me 20 fishek si dhe 2 lek antiplumb.